Analet e historisë janë të mbushura me tregime mbi udhëheqjes të mëdhenj që kanë lënë gjurmë në këtë botë, duke diktuar ngjarje njerëzore përmes veprimeve, vendimeve dhe vizioneve të tyre. Nga pushtuesit që ndurtuan perandori të mëdha tek shtetarët që sullën paqe dhe stabilitet në kombet e tyre. Këta udhëheqës të lasht ishin arkitekt të kohës të tyre, duke lënë pas një trashëgimi që ka rezistuar për shekuj me radhë. Ja cilët janë nëntë prej tyre. Aleksandri i Madh, mbreti i Maqedonisë. I lindur në vitin 356 para Krishtit, Aleksandri lindi nga Filipi II, mbreti i Maqedonisë dhe Olimpias, një princesh nga Epiri. U ngjit në fron në moshën 20 vjeçare, pas vrasjes së tatit. Krijoi një aleancë me mbretëritë e tjera greke dhe nisi luftën ndaj armikut të vjetër të Greqisë, Persisë. Gjatë 10 viteve të ardhshme, Aleksandri pushtoi pjesën më të madhe të botës së njohur, Asimundi Persën dhe pushtoi kryeqytetin e tyre, Persepolis, nisi të realizonte ëndrrën e tij, një perandori kozmopolite që shtrihej nga lindja në perëndim, por nuk e realizoi dot pasi vdiq në moshën 33 vjeçare nga një sëmundje misterioze. Gjithsesi mbretërimi i tij solli përhapje në kulturën greke në mbar botën. Sukseset e tij ndikuan në rrjedhën e filozofisë, shkencës dhe letërsisë për shekuj të ardhshëm. Jul Cezari dhe vdekja e Republikës Romake. I lindur në vitin 100 para Krishtit, Jul Cezari është një nga figurat më të famshme dhe më me ndikim në historinë e lashtë romake. Ai luajti një rol kryesor në ngjarjen që çua në rënien e Republikës Romake dhe lindjen e Perandorisë Romake. Cezari ishte para së gjithash një udhëheqës i madh ushtarak. Karriera e tij përfshinte një seri fitorash mahnitse, si pushtimin e Galisë, Franca e sotme, dhe humbjen e armikut të tij, Pompei, një udhëheqës ushtarak rival. A i luajti një rol kysh në formimin e triumviratit të parë, një aleancë fuqishme politike që përbëhej nga ai, Pompeu dhe Krasi. Kur aleanca u shpërbë, Cezari u kthye në Rom në vitin 44 dhe u bë diktator i përjetshëm, por sundimi i tij nuk zgjati shumë. Në 5 mars të po atij viti u vra nga një grup senatorësh që kishin frikë se Cezari ishte bërë shumë i fuqishëm. Vdekja e tij e zhyti Romën në krizë. Pas një serie luftrash civile, në krye të perandorisë, u ngjit Oktaviani, djali i birësuar i Cezarit. August Cezari, perandori par i Romës, u ngjit në pushtet pas vrasjes së Jul Cezarit. Në luftrat civile që pasuan ai mundi rivalin e tij kryesor, Mark Antoni, dhe u bë sundimtari pa diskutueshëm i Romës. E konsolidoi pozitën e tij duke siguruar besnikërinë e ushtrisë, reformuar sistemin ligjor dhe vendosur një sistem klientësh që siguronin mbështetjen e elitave. Këto reforma e bën Romën një perandori të qëndrueshme dhe begat, të cilën bota nuk e kishte parë kurrë më parë. Augusti drejtoi një program të madh ndërtimesh që e transformuan qytetin e Romës në kryeqytetin kulturor të botës antike. Sistemi i tij qeverisjes dhe administratës u bë modeli për sundimin e perandorëve të mëvonshëm. Qin Shi Huang, njeriu i parë që bashkoi Kinën. 259 para erës sonë, Qin Shi Huang u ngjit në fronin e shtetit Qin në moshën 13 vjeçare pas vdekjes së babait të tij. Ai nisi të konsolidonte pushtetin e tij, duke i shtypur fraksionet rivalit brenda mbretërisë dhe krijuar një burokraci të centralizuar. Më pas, filloi të pushtoi 6 mbretëri të tjera dhe u bë perandori i parë që bashkoi Kinën. Ai shfuqizoi feudalizmin dhe i zëvendësoi zyrtarët që trashëgonin postin, me ata që i fitonin atë sipas meritave. Më pas, drejtoi një seri projektesh ambicioze si muri i madh i Kinës dhe një kanal që lidhte Lumejt, Jangtze dhe Perl. Po ashtu, ndërtoi shumë rrugë, reformoi prerjen e monedhave dhe rishpërndau tek fshatarët pjesën më të madhe të tokës së mbretërisë. Por nga ana tjetër, ishte një lider brutal që shtypte me dhunë të gjitha format e mospajtimit. Ishte përgjegjës për djegjen e librave, ekzekutimin e dietarëve dhe u bë gjithnjë e më fiksuar pas mbajtjes së pushtetit. Pinte mërkur për të jetuar përgjithmonë dhe ndërtoi ushtrinë e terakotave me qëllim që t'i shërbente atij përgjithmonë. Ashoka i Madh, promovues i paqes dhe tolerancës në Indi, sundoi mbi perandorinë Maurya në vitet 268-232 para Krishtit. E nisi mbretërimin e tij me një periudhë brutale pushtimesh që e zgjeruan territorin e Maurias në pjesën më të madhe të nën kontinentit indian. Ajo periudhë kulmoi me fitoren e tij në betejën e Kalingas në vitin 261. Por numri i madh i të vrarëve e nxiti Ashokan të reflektonte thellë. Ai përqafoi me njëherë budizmin dhe hoqitor nga dhuna dhe agresioni. Zbatoi një sër politikash që synonin promovimin e harmonisë sociale dhe kulturore,
si dhe mësimeve të butës. Dekretet e tij përfshinin tolerancën ndaj feve të tjera, promovimin e mirëqenies sociale dhe vënien e theksit tek mospërdorimi i dhunës dhe dëmshuria. Kleopatra 7, faraonja e fundit e Egjiptit, e famshme për bukurinë dhe zgjuarsinë e saj në politikë, ajo sundoi në vitet 51-30 para Krishtit. Mbretërimi i saj u karakterizua nga politika e saj jashtme ambicioze, e cila u fokusua tek një aleancë strategjike me Julius Cezarin e Romës. Të dy u takuan në vitin 48, u dashuruan dhe sollën në jetë një djalë, Cezarionin. Kur u vra Cezari, Kleopatra lidhi në aleancë me Mark Antonin, por ky u mund nga Octavian Augusti në vitin 30. Kleopatra dhe Antoni kryen vetvrasje. Egjipti u pushtua nga Augusti dhe u shndërrua në një provincë të Romës. Gengis Khan, themeluesi i perandorisë mongole, lindi në vitin 1162 dhe në fillim njihej me emrin Temujin. Më vonë u bë themeluesi i perandorisë mongole, perandorisë më të madhe që ka parë ndonjëherë bota. Këtë arriti duke bashkuar disa fise mongole në udhëheqjen e tij dhe përmes pushtimeve që patën sukses fal strategjive të tij të shkëlqyera. Në ndritimin e tij, ushtria mongole u bë famshme për shpejtësinë e rrufeshme, disiplinën e rrët dhe brutalitetin. Përveç kësaj, ai ishte i njohur dhe për tolerancën e tij fetare dhe mbështetjen ndaj tregtisë. Kur vdiq në vitin 1227, perandoria u nda midis djemve dhe nipërve të tij. Perandoria e tij pati një ndikim të madh duke lehtësuar përhapjen e kulturës, fesë dhe teknologjisë në Azi dhe Evropë. Hatshepsut, faraonesha e dytë grua, ishte gruaja, vajza dhe motra e një mbreti, por Egjipti kishte ligje dhe tradita të rrepta që ndalonin sundimin e grave. Ndaj për të ngjitur në front, Hatshepsut përdori dinakërinë e saj politike, prejardhjen mbretërore dhe ndikimin fetar. Pasi mori pushteti, nisi zbatimin e projekteve të mëdha ndërtimore që synonin legitimitetin e sundimit të saj. Asnjë sundimtar para saj nuk zbatoi aq shumë projekte ndërtimore sa ajo. Për të paguar për to, riktheu rrugët e vjetra tregtare dhe kreu disa pushtime në shtetet fqinje. Budica, mbretëresha luftëtare, ishte mbretëresha e fisit Kelt Iceni, e famshme për udhëheqjen e popullit të saj kundër romakëve. Kur vdiq bashkëshorti, ai dorëzoi mbretërinë e tij të vogël Romës me shpresën se ajo do t'i lejonte popullit të tij një formë pavarësie. Por romakët e shtypën brutalisht popullsinë kelte. Kjo sjellje frymëzoi Buticën të udhëheqë rebelimin e popullit të saj Iceni dhe fqinjve të tyre kundër Romës. Ushtrit e saj pushtuan Colchesterin dhe shkatërrua legionin e 19. Ushtria e saj përparoi duke plaçkitur vendbanimet romake dhe duke i detyruar zyrtarët të romak të arratiseshin në Londinium, Londrën e sotme. Fatkeqësisht, suksesi i saj ishte jetëshkurtër. Romakët u hakmorën në një betejë në periferi të Londrës. Budica refuzoi të tërhiqej. Ajo i udhëhoqi rebelët e saj në betejë dhe vdiqja betejës ose diku më pas.